Dale, dale, dale. Këtë e paskan lidh me zinxhira, zinxhir ke xhepat, zinxhir mes. Këtë e paskan batërdi, një zinxhir tjetër këtu. Kjo është krejt në zinxhir. Se kupton që metalet bëjnë shumë dëm grua. T'i hapim pak, t'i hapim pak. Paskeni një gjoks shumë të bukur, po dhe këtë e paskeni lidh me një kopcë metalike. Kjo femër është e mbizotëruar nga metali. Kjo është një femër shumë e bukur, ka nevojë për organizëm, jo për metal. T'ja ngrej pak zinxhirin. Po, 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 po. Mos ja bëjmë si ajo, zhvesh edhe ti doktor. Doktori nuk zhvishet. Po. Si është? Ja prit t'i bëjmë disa kalime. Energjia, reiki. Iku një xhind. Ah. Merrni frymë thellë, merrni. Po ju lëzon fytyra. Mund t'ju prekim pak ballin se ju ka rënë pak flokë. Ua sa vajzë e bukur. Ua çfarë fati do ishte për një mashkull që di nga vlerat njerëzore. Keni rënë në barbarinë gjermane, zonjë. Duhet ta kultivoni pak Bavarinë. Nuk ka kaluar tranzicionet e Tiranës.